Paraditën e sotme është mbajtur konsultimi i parë publik për këtë vit i kryetarit Aliu me qytetarët Ferizejas. Në këtë takim, kryetari Hakim Aliu ka treguar për punën që është bërë në këtë 6 mujorin e parë të vitit, teksa ka theksuar se si pasojë e kontratës kolektive që është nënshkruar nga qeveria e Kosovës, komuna do të obligohet të ndajë 6-8 milion euro nga buxheti për këtë kontratë. Jemi duke vazhduar me disa prej projekteve, alipse vështësitë janë të shumta, vështësitë janë evidente, do të flasim edhe në pjesën e fundit për buxhetin, siç thash, po e kam thënë edhe para 6 muajsh kur kemi diskutuar pikërisht këtu për këtë sfidë. Komunat, e tash komuna e Ferizet është në vështirësi të mëdha financiare si rezultat i kontratës kolektive. Kontrata kolektive është bërë një lloj litari në kulfatës i gjitha komunave, po ne po çojmë hallin të komunës Ferizet ku shumë nga projektet, por shumë edhe nga punë dhe angazhimet tona të çdo ditshme kanë me qenë më pak dhe kanë me qenë më ndryshe dhe më sfiduara për shkak se me miliona të tërë do të jenë pjesë e marrjes ngatësore në buxhetin e komunës Ferizajt si rezultat i kontratës kolektive. Ju e dini që ne si komuna nuk e kemi kundërshtuar kontratën kolektive, po e kemi kundërshtuar paguesin, kush duhet paguaj. Pra, është pa drejt, edhe sot po e them që komunat paguajnë për diçka që nuk kanë nënshkruar. Nënshkruesit kontratës kolektive është qeveria e Republikës së Kosovës dhe aja duhet bartë përgjithsinë edhe financiare për nënshkrimin e saj, po çdoqoftë, ne po na paraqet problem në zhvillimin e projekteve. Krahas asaj që kemi diskutuar dhe në kaluar që shumë disa nga projektet dhe kontratat është dashur të rilidhen për arsye edhe të ngritjes së çmimeve që ka qenë dhe në përgjithësi në shumicën për projekteve. Janë duke vazhduar punimet në nënkarimin të stacioni policor, në vazhden e projekteve transformuese, në vazhden e projekteve të mëdha që i ka zhvillua dhe përzhvillon komuna e Ferizajt. Pjesa e parë, kjo pjesa këndej që është duke u punuar ka shtëpia e armatës dhe ka teatri, po besojmë që në fillim të muajit të ardhshëm do të lëshohet në përdorim, po dalim pasaj në pjesën tjetër ku do të vazhdoj për të bërë projekti i plot. Këto dit, kemi filluar në vazhën si shtash të projekteve të transformimit të Ferizajt, rekonstruktimin e rrugës Besim Mergjevi, do tjetë krejtësisht një rrugë e ndryshua, sepse është shumë ofër qendrës qytetit dhe ndoshta është pritur gjatë për të ardhët e këtë investim, po si të qoftë ne i kemi hyrë asoj pune, sepse me vënd do të filloj pas redizajnimit dhe konsultimit me bizneset dhe me qytetarë edhe rruga 12 qershori për ta përmbyllur këtë kapitull të investimeve në zonën qendër. Këtë vit, domethënë kemi 11.337.196 euro investime kapitale. Nësa të parashikuara për vitin 2025 janë 12.102.000. Po janë gati 800.000 më shumë. Po vetëm gati 800.000 më shumë. Domthonë kjo është ajo që është e projektuar si buxhet, por mos e harroni që këtë skem do të mund të ndryshoj. Dhe nuk do jenë as këto 12.102.000 investime kapitale, e as 46 milion euro është buxheti total i komunës Ferizajt, po shkakun se kontrata kolektive spaku mes 6-8 milion euro kam i marë komunës Ferizajt. Kene parasysh 6-8 milion euro kam i marë kontrata kolektive. Pjesëmarrësit e këtij takimi ishin kryesisht kryetarët e fshatrave të cilët kanë shfrytzuar mundësinë për të paraqitur kërkesat dhe pyetjet që kanë banorët e cilit do fshat. Sa përket kërkesat të fshatit Manastirc, kemi disa prej kërkesa që me dëshirë që të realizohen. Kemi pas disa probleme me varreza, me disa lagje, të i falenderu disa prej organizatorët të kovendit komunal që në kanë premtu që një pjesë që banë zgjidhe aty në probleme, oroj që të na përkrajnë atë zgjidhen për gjetjen e një trole dikon, premtimet i kemi që do të na finansojnë. Problemin tjetër i kemi ujësielsin edhe kanalizimin, kemi disa premtime që kanë më realizu, mirë po dhere tash nuk kemi nëjë
nëj zgjidhje konkrete. Ne kemi shumë pak ujtë pjesë, dikun 2 litra në sekundë janë për krejtë fshatin e Mënastirësit. Bikyrja e projekteve janë shumë e dobtë, se kam pa që ështëru me zhavarë për shemë me 5 cm, mu e di që asfalli ka shumë i mirë dhe shumë e trasit në nivellit duhurën, mirë po ajës, kure shef ata të vretë sytë. Edhe për problemin tjetër që kisha, kisha kërku shumë që komuna ta më mërë zdo rrugë me kadastrin e vetë që mësë ketë probleme me disa njerëzë që nuk i dojnë të mirë në këti veni, ose kanë qef me vepru si mas dëshirave të veta. Kenan Gashi nga Avonet ka kërkuar që kërkesat e qytetarëve të merren edhe më seriozisht, teksa drejtorët të rrisin komunikimin me qytetarë. Dëshirojm që përgjigjet që morin nga qytetarët edhe nga kryetarët e fshatrave apo zonave rurale urbane të trajtojnë më seriozisht për institucionit. Nuk them që nuk janë trajtuar, por të ngritet një përkushtim më i veçantë në ankesat dhe kërkesat që kanë, e mos lejojnë që të kenë heshtje administrative në këto kërkesa. E para. E dyta, që është shumë e rëndësishme edhe domosdoshme, që nga pika që kemi identifikuar si rekomandim, ka dalë që drejtorat e drejtorive duhet të komunikojnë më vazhdimësi me kryetarët e fshatra për shkak të identifikimit dhe zgjedhjes së problemit, edhe kur kanë ndonjë projekt dikasterit e komunës apo të institucionit komunës, të komunikojnë vazhdimësi me institucionet e nivelit të këshillave të fshatrave dhe zonave rurale për shkak që mos me pas dhe një dilema apo hezitim ndaj kërkesat që kanë. Natyrisht, kemi identifikuar disa prej çështjeve që besoj që duhet të përfshin në kornizën buxhetore. Nëse më lejohet t'i them, ne e kemi identifikuar mbi bazën e kërkesave dhe nevojat të qytetarëve që kanë kërkuar, ka dalë si rekomandim, që të rritet vlera shuma për mirëmbajtjen e zonave rurale për një vlerë më të lartë se sa ekziston. Edhe këto mundësisht të bëhen me një bashkëpunim mes këshillave lokale edhe kompanisë ambienti, që më ketë mundësi më të mirë të menaxhimit. Ndër të tjera, Gemaliu në këtë takim publik të pranishmit i ka njoftuar edhe për fushën e arsimit, kulturës, rinisë dhe sportit. Ai ka theksuar se edhe si vjet do të ndahen bursa për të gjithë studentët që kanë aplikuar.